vërtet ajo, unë nuk e di. Por, qarkullon një thënje, Demek e ka thënë një për diktatorëve më të mëdhenj ndër shekullit të kaluar, se në mesin e shqiptarëve ka shumë spion. Dhe për dallim prej të tjerëve, shqiptarët spionimin e bëjnë falas. Vetëm kur flisin me disa miq për mundësinë e angazhimit të spionëve, ata më rekomandonin një familjar, miq, madje edhe veten e tyre. Nëse pak u avije në pikpyetje aftësinë për të qenë spion, ata thonin se kanë traditë familjare, se si strigyshi, gjyshi, madje edhe gjyshi e tyre kanë punuar për Gjermani, për Serbin, për Jugoslavin, për Bulgarin. Po mirë, ti lëmë këtë tani. Në mesin e shumë kandidatëve për spion, ne këtu i zgjodhëm më të mirë. Situatat në shtetë po vlojnë. Po vabla është nuk e shenë. Po qfar vape? Ne ende s'kemi dalë në teren. Mirë kishtë me qenë, me përfundu sa më shpejt me këto prezentime dhe t'i përvishemi punës. Nuk kemi dalë prej kurnizëve dhe cilët i kemi përdorë në gjeneratet e tjera. Ma ta mbetur vetëm të tregojmë se si e kemi përzgjedhjen e kandidatëve dhe dalim në teren. Dje ishe në takim dhe na është bërë një kërkesë shumë fuqishme. Mirë po me afat që ndrojmë shumë keqë. Është humbër originali marveshës së Okrit. Kështu që nga ne kërkojnë që të bëjmë një zgjidhje. Po tere ta besë shtet jemi. Po qysh, po qysh, humbë. Hajde qysh. Qysh, humbë, një dokument i cili garanton tërsin e shtetit. Trego qysh. Paqen, paqen garanton. Ej, në një shabër e tha. Më së me qenë, na? Shkom për leshk i shtet. Vetëm inshallah nuk na kërkojnë me ndru diçka në marveshje, naj pika, naj përqindje. Se po pritoj me shkru. Po, po, edhe atjere kështu. Ato shkom të akim atje, ndrok ta, sjell në rëshikim të ne, jo pik, jo presje. Mirë, mirë, Rinor, për këtë do të flasim pak më vonë. Por ne sot duhet të tregojmë studentëve se pikërisht janë zgjedhur ata. Duhet t'i bindim se sa kompetent dhe sa transishëm janë për ecurinë e shtetit, ha? A janë të vërtet? O, një apo dy të nxjerrin për kësaj gjenerate, ne jemi në kali. Ja, ja, ka brum, ka, ka. Vetëm se ne duhet të zbulojmë aftësit e tyre, afinitetet e tyre dhe t'i caktojmë se cilës fushi takojnë. Edhe sot kur të flasim për ditët e para të se cilit prej nesh në këtë institut, ma për toke, ma për toke. Rinor, dhe nuk i nevoj të tregosh se ke qenë super komando, a? Mirë dhe mirë, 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 ashtu, ashtu, pak. Ti një me qajtore kishe pas, ha? Ka feq. Jo qajtore. Qajtore. Një kilogram qaj, 100 denar. Pra atyre, bën 100 qaja. Veç më ujtë mbrat. 100 qaja. Bëjt 900 denar. Po ku... Kamarieri, rrymë, ujë. O, më falni se harova se ju nuk paguani rrymë dhe ujë. Po, a? Pële më burë se këto janë prallat Maqedonis lindore. Ato një me menojnë që na nuk paguina as rrymë, as të atëm, as kur një sen. Krejt ato në mojnë neve. Po, herë më se izvërshitejnë lëpjo borë, së një mjeti për zonë. 500 denar fitimin ditë. Pak be 500 denar, e ku është pudra, e shirke, rimeli... Po 500 denar, 500 denar asë për buk nuk dalje. Po dhe? Pastaj, ta do shpirti një mozzarella. Pastaj për qarkullimin e gjakut, një avokado, ose një papaja. Ja, vesh që t'popajnë që e mora, vesh. Po ku treka? Treka. Në drek, filet o pulle. Të kesh risotto me frutateti.
O, sot, një verë o ze. O, ti, sërësit, kur kemi anis me burë më shqitë si shqiptar? Si lo pak si shqiptar? Bolo me këte eksperimentin buk. 500 denar, ajdi sa bojmë, uj. 100 gjevrejka i blenë. 50 cimit po gaqe. 40 byrejka. 20 hamburgera më nëshmi morë. Po? Po lejme se garanto janë 4 antarë në shpi, si ma që dëndë? 4 antarë, tut 4 në punë, 4 roga në mujtë. Up, një rogë e shpizojmë për drejka e darka, një rogë me morë një kertë në salon, tjetra rogë vish për mu vish, a roga e 4, këtë një u shkon, vish pushime me bo. Vere dimën. Hajë thuj sa që është tonë. Atena, në gjdo dhe të shpi, nja, maksimum, apo non, aspo non. Si në të pas parët, ku mi shu. Qa, unë e kam e bete dhe profesorin, qëtash? O, profesor, a janë bolë 500 denar në ditë? 500 denar për cigare? Njeftueshëm janë. Shpres, a e kipe bëllë 500 denar natë? Shka po duke mund ty? Ku po qka në mendja? 500 denar, a? Nu, bre! Kujt me ti 500 denar? Kujt ti 500? Shtash be kur gjokes? 500 denar! Shtash për shë... A! U me kfash me kur gjokes! A dalin ta shëtë 500 denar! 500 denar, më ta! Shko, bërë kështu? Po kur gjove vi që ofrua 500 denar? 500 denar? Po, pash a dalin bëllë natë. Bak 500 denar. A fungoj me ligeratën? Ku shungo? Dhe kështu rruga e jonë ishte e gjatë dhe me gjendë. Ndërsa, përzgjedhja juaj, përzgjedhja jonë para jush, dhe përzgjedhja atyre para nesh, është kjo që është. Kështu themeluam shkollën e parë të spionëve në Europën juglindore. Filluam të rritemi, të zgjerohemi, të hapemi. I pari ishte ai, babai i madh. Pastaj unë, pastaj Rinori, më pas student e studente, dhe kështu arritëm deri këtu. E shpresën e kena gjithë këtu. Dhe këtu kemi për ta lënë. Shpresa është gjithka. E ndërsa unë, më kujtohet, ishte kohë lufte. E unë i pria një togu komandosësh në luftën për shlirim. Jo, jo me gënjeshtra. A u morë vesh që të tregojmë të vërtetën, mos më detyro të flasun. Në atë kohë isha ushtari dalluar. Rinor, të vërtetën. Në atë kohë isha ushtari dalluar. Rinor. Punoja si postier në një fshat. Pastaj, ponëse, janë nga dash. Ponëse, postës ti me duhet, vite e vite për të arritur, dhe në vendin e duhur. A gjithë haronë se, qëfa shkrimi bukur ka më? Opa, letër për mua. Inderuar, stop. A dhe u ka nevoj për ty. Stop. Je i ftuar në mobilizim. Thonë se me u dashërua është një lloj se po më pshurë në brejë. Të gjithë e shohin, vetëm te e ndjen nga hoqësit. Duket se qenë kam dashërua. Dhe kështu, pa pikë më dyshje shkova në luftë. E aty, kur i panë atësit e minja luftarake, e së rezitetit e cilin i kësha marrë në luftën, dhe e njëta do të mbaronte për disa ditë me fitolën tonë, e kjo gjërë nuk i shkonte në interes
forcave geostrategike të mëdhaja, të cilët kishin planifikuar luftë gjatë disa vjeçe, u ngritën edhe tyre. U avancova në postjet të lartë ushtarak. Mire këtë letër dhe dërgoj në komandë. Sa më parë. Po. Fati i luftës më varet për kësaj letre. Po. Sa më parë. Që po nise. Po qua tutë, zë si janë ka gjunjë. Dje ka zëra që pëthon, po ta arrinte letra beko, dhe rezultati i luftës do të ishte më në favorin ton. E, për meritat e mija, kishin dëgjuar të gjithë. Të gjithë kishin dëshirë të dëgjonin këngjarën. Ferë që shkonin në takimet të nivellit të lartë, shkonin në përvendet të ndryshme, unë e tregoj e këngjarën. Të gjithë qeshtë. A i paska qenë Lolo? Lolo? Qërkuz. Aha, e me atë ushtarin e plagos, shka u bo? A i gëzon respekt maksimal. A i është i papunë. Sa erë që e shohim, ja qesim nga një ekspreso. Edhe ata të madhe, Vilu. E meriton. Dhe pikërisht, aftësia e Rinorit për të qenë me të gjithë, në çdo kohë, arriti në zyrën tonë të spionimit. Pastaj, filluam të rritemi. Pastaj erdhi Lulja. Na tregu Lule, si erdhe këtu? Ju thash edhe pak më herët. Për Lulen thanë, mere një sa është e jona. Mi po, ajo kishtë afinitetet dhe tjera. Po, Lule, po. Të vërtetën? Vetëm të vërtetën.
gjithmonë. Po, kur plasu i lufta të qytetin tem, unë atëher isha motër medicinale, edhe dhash kontribuoj shumë të madhë në shërimin e ushtarëve. A, Pavles. Jo, jo, kime pështu mëse ki gajle. A, Pavles. O, tre, ma e vetën, ti nuk udzon me vdek, ti dush me shiju këtë ditë liris. Shhh. Dhe kush po mjerë. Unë po në të gjerë hapa. Ke shnur Skënderbeu, na? Hajde, rrin, hajde! Ama nejse dhe qëtash, ama për një me mjekësine kam të kryme, të mesmon. Po, më ushtarin e plagosur, ku mbeti ai? E, ai gëzon respektin më të madh. Pasi është edhe pa punë, se e gjesha. Pa e, rrën e espresso nuk e la. E dhe ata të madhe, bile. Pa në meriton, be, meriton. I smetin e kemi pas ma vështirë që ta rekrutonim. Aji punon të si kamarjer me një qajtore. A, jo, vesh kamarjer. Po? Edhe menager jam kon. Mirë, unë dhe Rinori qdo më njëzë shkonim të pinim qaj në qajtore në ti. Kafeq. Kafeq. Mirë, kafeq, kafeq. Kamarier! Kamarier! Ajt, paguaj. Ky? Ka qenë? Ja qenë? Po. O, të paguajmë. Pishmije se kemi. Ja. Po? Ja, be, ja, nuk ka nevoj. A, be, dy kafe si kënë, si s'ke. Ha? Mirë, mirë. Falemder. Falemder. A ka farë punë e shteti, be? Punë? Po, ka, be. Sa dush, po. Pare nuk ka, pare. O, për pare sa është problem? Punë shteti, thash për mu. Qëpar punë e punon? Punë shteti. Shumë kam qef me punu për shtetë. Po, a? Ngoni. Një këshi jemi, punon me drogë. Po? Po. E, sa shumë pare ka bon. Thojnë që drogën më të mirë në Balkan, aja ka. Po, shka të vimbe qaj e pare? Ja, ja, nuk vimbe. A, angimi? Këshi e tjetër? E, viq po drogën, shka e kotë mush me armatin, bo. Ka bume, kalasha. Gullinova, top dore, shka mos... Shka i e të thonë? Qfar alti e ka me pa? Qfar e pa? Edhe numërin ja di? Kuja kje pa atje atje? Dasëm të Florimi, që vojnë nga të mija dhe kreske, pa pa. Ja këshira numërin, rrë. E qa numëri ka, ha? Në fund, 0.5 e ka. Po, ha? Pa. Veç të fundit, ha? Pa pa. A Shaipi? Shaipi a i një qelaman qen, Shaipi? Po, dhe qeli. A, a jo, jo, tjetër, tjetër. Nuk la Moldovë, këpa ja ullë shqiptarëve në prejhen. Shaipi, po, po. Shaipi a i... Shaipi, Shaipi. A pe, ki fjallën? Po. A i Shaipi. Po, dhe qelon pas. Qeli. A, qe, a, qeli. Qeli, a, tjetër. Shka i kaprunja, 15 Ukrajinka tash. Ja. Lokom janë. Balerina, për jo thojnë. Po, po, po. I sosa, nej. Po është kuj lokal? A ty ben nga të meje, më njerë naltë. Të kodra. A, të ajo kodra. Të kodra, po. Kodra, po, po. Shka të vimbe dhe qaj e pare, zdi në kur zonë. Ja, ja, ja. Tashtë, tashtë. Po thu ka punë shteti, ha? Ka, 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 ma të pare, s'ka. E, ajtë. Me të mira, për shpijes e keni këto. Ani, parë ndejtë. Pak dhenë që do të fërë. Hajde, kalovë shemi. Ishtë pak gajtë. Kamarier, shifemi, ha? Po, po. Ha? I mirë, ha? Fino gjarë. Shoj. Shumë fino. Ishtë. Pave, më njerë informa, më njerë si i dike për në. Për e këti i delë diqka? Delë, delë, delë. Sigurisht.
kandidatët. Apo merë formë klasa, apo ka filluar? Po kemi diçka, kemi, po dy segmentet i kemi anashkalu dyqysh. Shoqërinë civile kemi lënë pa mbikëqyrje dhe nuk kemi asnjë kandidat të Maqedonisë. Sot e presim një nga shoqëria civile. Ma kanë rekomandu se është djali mirë dhe shumë mjaftë. Hin, hin, hin! Ah, ullu. Po të ndëgjojmë? Po të ndëgjojmë? Më thanë se keni nevoj për atributet e mija. Ne kemi nevoj për spiune, jo për atribute. Pikrisht, edhe aty si mi larkë. Katra gjyshim ka qenë përkësyës në kohën otomane. Në kohën otomane. Shumë bukur. E? Shumë bukur. Bukur. Nërë dhe ty fërë? Po thotë ko gjallë ti? Nuk ko mëllë ti. Ty fërë gjallë? Ben dedem nërë dhe ty fërë? Unë po thomë ko e gjallë ti? Nuk ko mëllë ti, valla bila nuk ko mëllë ti. Dujësën. Ko e gjallë ti? Mos më shohën nuk ko mëllë ti, valla nuk ko. Ty fërë gjallë mu abi. Valla bila, sërgjë të tyfek jok, abi. Jok, abi. Deri këtu bukur jemi, ha? Ka elemente, ka. Po, po, ka. A, për stërgjyshi, rinëton? Stërgjyshi? Në kone Bulgarijës ka qenë për kësyes. Nga Bulgarishtja në Shqipë. Bukur. Shumë bukur. Këde ti e pushkën të më më qëtë? Po do të ku e ki pushkën? Qfarë pushkën dhe? Ku kom pushkën? Vesh një traktor edhe një prekullit. Ka gjada nema pushkën. Ima samo traktor. I prekullit. As ka zva, këde ti e pushkën të ve? Piqet! Unë po tëmë ku e ki pushkën, kalëzo ma shpej! Kam dhe pushkën, unë e ku kam pushkën, më ljumë. Kalëzo ku e ki pushkën! O, nuk, veç traktor kam, samo traktor! Ka zha, ima samo traktor. Bukur... Impresion u se, ha? Po. Bash për neve, bash për neve. Ismet, oj, një kafe. Kafe? Po. Me një shiqer, ha? Qysh? Një shiqer. Po. Tala. Blesë fare ojë se ka borë një. Po, po. Që ka shkan kulturë? Shka kime bëndës? Shka bëndë në cëmë? Shka për në rozosh? Për të ndohë e kësherë? Nuk e qesin kafe, po më tavolin shkojnë e derve. Po, të në shka njeri tullës, që kemë? Masa e nga gazda mu të në konë të më për cilë këshyrë. Ka më ndzirë dhe pipone, qështë, ha? Tu me vetë qëfar kafe po bëjshë? Ha? Kalëzë, ha? Bravo, halal të kofta. Qeve, s'po një kam e shku, të ditë e si budalë të usilë. Apo vrejtë që e kumështë një? Jo me mirë, mirë. Ha, një vetë. Që në zohë, s'jo më dujtë që kam e bave, të ditë e si budalë të usilë. As punë në sen. Nga du drejtë e më dosh, me dalë jashtë për dikon me. Kumë ve është? Spetive ka Gjemania, anda Hollanda, spetive dikon Mika, me lip në e punë. Se? Paj, ti këtu së të po shka me bënë në Gjermaninë në Hollandë, që ki me bënë ati, haj? Po të një vërë, po atje me punu në kafe që e sa parë një marë, që me bënë këtu? Po ti në kafe shme punu ati të shme bënë diplome. Po jo, me së
çardi. Po çysh mor radi, hajt. Pa me po. Pika e din ato që ti dime punon kafesh. Po kallzoj që ti me bën ai kafe, po. Fak zuna me dit, shërbeve. Shërbe, kamarier po. A mëre hotel pun sona di puna. Në Gjermani ose në Holland. Po. Shqip me fola, po. Se të morën vesh atë ty kit. Po ne ve janë lishën e di pak. E me në që në Gjerman, kam në tonë kafe që angleza? Po vynë me lejt, me ne vetë ku ka ma shumë turista se në. Po ja be, ja be. E po qa me po hajt, a kina ide, qa me po të tonë? Këtu, këtu të me këshu me gjithë. Po qa me po nuk këtu, hajle, qa me po nuk? Sot kënë, dy be, aty në të më dojve. Kusha? Po ja shkënë, kjo shkolla be, shpithoj, shkolla shpionav. Po, e qka o furë aty? Shumë i se më abejtët mjeri kam e ta. Ndoko që sënjë t'i kanë që dojnë më morë mu. Një me? Ka shantë, ha? A po? A mu asë më në me hytë që shëtë? Pas pa hek në peqë të kajtë. A mu asë më në më punën? A i të shumë karë që kjo kafë mu. A lypin në jetë më shumë në që për mu. O s'pe ti, betash. Pa i njeti? I njo, ma. Su nësë njo njerë, ti e njerë. Bashka lypin ato nuk e di sakt. Po? A ma komu interesu në ta ato? Që ka apsin, ju thamë edhe për ty. Po vete, po, t'u që dojnë mi bo këtë punë njeri. Kretë, kretë. Kretë, kretë punë, kretë i bajtë. Dhe është ty në punë. Nuk rajnë kur gjovish drejtë kalëzën? Abe edhe me rajtë nëse ka nevoj rajtë. Po thua? Po, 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 ti në punë, mo, se mo më ka rjetë atë qëto, mo. Të në ditën të silë si budalë. A në dhe vesh, ti shë vesh pak ma mirë që të vathë, që të sanë e heke, se s'kuj disë më dobë të bakë. Po të që pengana. Ose moj be nështë të qështu ju pëlqenë dhe atë. Nështë të pëlqenë be? Po be pos. Nuk dojnë këtë si ti mu ka. Jo dhe jo, jo, moj, moj, mirë e ki. Moj qështu, moj në me shku. Hajt, pije, pije që të kafe ma shpit. A po jetë zima? Që mishtë të pasë të lejo pak të mrejnë dhe i dojnë një shkujnë. Edhe sa të ka me kryndrimin? Një 5 minuta. 5 minuta? Së janë shumë, po. E, po, hajt. Për gjyshin tënë? Gjyshi im në konë Jugoslavijës. Ka qenë përkësues nga Serbo-Kroatishtja në Shqipë. Bukur, bukur. Impresionuse. Shumë? Shumë, bukur. Jeli vre Shqiptare, dhe ti e pushka. Ku e ki pushkën, u o Shqiptar. Nemam pushkën. Imam samo dve kravice i neki 50 ovce. Hoćeš da ti donesem mleko? Ili bre, ti mene nešto zajebavaš bre? Nemam... Hoćeš da ti pobijem celo selo balista? Nemam puška. Samo ovcima imam. Nemam puška, stvarno ti kaže. Poj kaže da nema puška, ali ja njega ne verujem. Nemam be puška, stvarno ti kažem nemam puška ja. Nuk paska pas faj aj që i ka rekomandua. Pa ju thash, unë nuk shkeli në trast kalp. Bukur. Babaj. E, babaj im ishte përkësues nga Serbishtja në Shqip, në Kosovë. Bukur, shumë bukur, impresionus. Njeli bre, koj me k***a të gledas? Dhe ti e pushka pito sam te bre, shto? Ka pushka bombe ki? O, pushka mbe, po thot, ku e ki bre? Shka bombe ki, be nuk kom be pushku. Kaže e kod Shabana. Njeli, da. Kod Shabana, a? Kaže. Idemo mi kod Shabana, a ovo ga u zakon. Këtu pak e paska bombut, punon baba, po... Si do gjofë, ne kemi nevoj për t'ja. Bravo. Keni punuar dikund më heret? Unë? Para ojo qës kam punuar në KFOR si përkëthyës. Bukur? Bukur? Shumë preferencët fëqishme. Impresionuse.
Excuse me, sir. Do you have any weapons with you? Më falni, zotri. Mos keni ndonjë armë vete? Ah, jo, nuk kam. Why are you hitting him? Because they don't understand in different language. I don't understand. Mirë. A e mirë? Që e mirë, si për ti? Top. A mu s'la prisha zhumin? A jo, veç farë, dhe me të prisha mu mle mru, shë. Ma neve? Po, pa shaketo. Ej, do se punë mirë janë. Qësh punë më mirë? A tjetë e shkolla. Po? Ma atat mëjtë folja. Po? Ma bejtet jam perfekta. Po dojnë më të pranu dhe ti. Ne, si të arë që të mirë, ne. A e shë, ti dojshë me dalë jashtë, atash je him rejna. Në shtetë je him obur. Qysh bën shtet? Shtet kemi punu për shtetin tash. Une? Qysh t'kallzoha me kallzu krejt. Qysh t'u jam ket? Po bash për qëtan ato po t'zgjidhin ti. Po shket? Po dhe? Mos me dyshu njerës tesh me fanë, ka me keme po dishka, e të kumë tue? Po, po, për qëtan, ata fanë, aj, na duhet bash për këtë ashtë. Në më fanë, sigur t'jo mi prenur më në të? Qare për gollin, fole me ta, i kallzoha foton tonë në telefon ket. Ej, s'osht t'u më besu, ej, shampion. Sinjeri s'osht t'u më besu. Kur ki shok, ha? Jo, s'u t'arre që t'mini. Afua, se cili spionimin e ka në gjak. Jo, bre, jo. Relaxoni, qetsoni, se nuk është ashtu, jo. Por, janë disa njerës që qëfar të kërkosh ata nuk thonë jo ta japin thonë se mund të bëjmë e kështë mëra si për shemull a mund të bëhesh astronaut, do t'hasisht në përgjigjen, pobre, si ju e bëjun, po profesor, po, shumë lek, dala ty, bla, para dzanzve, e ja, u bërë profesor. Po bujk, a mund të bëhesh? Të punoj tokën? Valla, nuk mundëm bre, se është shumë punë fizike. Po në zyrë, të punosh në një spion i vogën. E bëj, sa të qutiqëm që janë shqiptarët, sa të qutiqëm që janë shqiptarët.